ndodhemin bypassin e Vlorës, ashtu si që kishim premtuar edhe në daljet e mëparshme. Sot është data 7 korrik, fundit të quajtura ura 2 dhe ura 3, që gjatë sezonit veror të shkuar, pra të vitit 2021, i kemi hapur, përfunduar dhe konglomeratin, ne duke filluar nga ky moment, do të lejojmë kalim plotësonë gjitha parametrat edhe të shpejtësisë rrugore, por që nga ana tjetër, duke u që kanë gjelur vetëm pak punime, që nuk do të interferojnë me trafikun. E rrugës kemi bërë kryesisht punimet e skarpatave, pasiç dihet, një nga vlerat për sigurinë rrugore, skarpata dhe si shifën crown ton të majt, si on plot, ka një gjërësi për 10.5 metra, nga cilat 7 metra janë të kalushën dhe pjesët tjetër dollën mbi kanin. Është një zgjidhje teknike shumë e mirë, pasi është një zgjidhje elastike, dhe në këtë moment, ura nr. 2, e cila në pasi teknike të propozuar nga supervizori, është zëvendësuar me një mbushje, me një lartësi diku kes 27 metra, për të siguruar një kalim tën madhe, por, ka pasur një punë shumë të ndjeshur, është punuar me tre turne. Të supervizorit dhe pas një vendimi të marrë nga këshilli teknik, është dhënë një zgjidhje tjetër teknike, që është kjo që shikojmë sot. Momentet më të vështira që kemi hasur, pra ura 2 dhe ura 3. Zgjidhja teknike është e qëndrueshme. Miqtë amerikanë që ishin sot, para dite, kaluam këtu. Ata nuk i besoi që kjo ishte një vepër që ishte në Shqipëri. Nuk i besoi. I thashtë jeni të sigurt që